Zoti dashur, faleminderit Zot për mirësinë tënde, faleminderit që kemi mundësi të vim përpara Teje o Zot, përpara fronit tënd o Zot, të japim më të mirën tonë o Zot. Edhe vërtet të adhurojmë me gjithë zemër për atë që Ti je, një Zot i jashtëzakonshëm, i pakrahasueshëm, i pamatshëm o Zot Perëndi. Edhe vërtet gjëja më e jashtëzakonshme që ka ndodhur në jetën tonë është të njohim Ty, të vetmin Perëndi të vërtet, Zotin Jezus Krisht, atë që dha jetën në krysh për mua. Falenderoj, Zot, që kemi mundësi të vim këtu, edhe vërtet merë adhurimin, nderimin, lavdërimin që të takon Jezus nga zemrat tona, bëj që të të adhuroj me gjithë zemër, e dëgjojmë atë që Ti ke për të thënë nga fjala jote. Në emrin tënd të çmuar ne lutemi, Jezus. Amen. Mirë, mirë, broma, mirë se keni ardhur, le të shohim një këngë, bashkohat të fillojmë të adhurojmë Zotin ton, një Zot madhështor, përpara se të fillojmë një kërkesë që haruam, është për vllajër Jonin. Ata janë duke kërkuar një shtëpi, ende nuk kanë gjetur një shtëpi, tregu është pak i vështirë në këtë kohë, kanë arritur në Amerikë patjetër, por që të lutemi për ta që të gjejnë një shtëpi në këtë kohë, mbajini në lutje, sepse është vërtet diçka emergjente. Vazhdojmë të adhurojmë Zotin me gjithë zemër, sepse përpara Ti jemi vërtet si foshnjë që kërkojmë praninë e Atit ton, e Ati që siguron gjithçka për ne. Këndojmë para Zotit ton.
të tua jetën dhe nevoja ime je o Zot, dhe në mund t'i e gjithmonë aty. Ko të shtira, Zot të prejë, se në nevoj parësin t'i me, përësi shpëllë, gjithka të ti.
Mirë mund të uleni, është koha e frymave nëse vëllezërit mund të bëhen gati. Lavdi Zotit, kemi mundësi të adhurojmë Zotin, ha? Mund të ishim duke bërë diçka tjetër, por jemi këtu përpara Zotit tonë. E nuk ka një gjë më të çmuar për një njeri toksor që të vi përpara një perëndie qiellore, të jashtëzakonshëm që zbriti në tokë për ne mëkatarët, edhe dha gjithçka. Kjo dashuri është e pakrahasueshme, e pamatshme. Është dashuria e Zotit tonë. Yeah.
Zoti, kemi mundësi të mblidhemi së bashku, patjetër që kjo është një pamje vizuale e një pasazhi biblik. Është një pamje vizuale asaj që mund të ketë ndodhur në atë histori që është shumë e njohur me Jezusin që ecën mbi ujra. Edhe jo vetëm kaq, me një pjetër, me një besim të jashtëzakonshëm që zbret nga një barkë që ishte duke u mbytur pak më përpara, dhe që shkon drejt Jezusit, dhe ai ecën mbi ujra për një par kohë. Edhe unë kam provuar të ecë një herë mbi një pishin, por ashtë direkt, se s'kisha as Jezusin për para as këmë. Ata kishin, nuk e di, kur e shikon këtë pamje, thua me vetën tënde, vërtet duhet këtë qënë shumë e vështirë. Duhet këtë qënë aqë e vështirë sa që me siguri, kjo gjë i detyroj ata të sileshin në këtë trajt, të friksuar, të trembur. Edhe ndonjëherë thua, unë nuk jam në këtë gjendje, por e vërtet është ndryshe. E vërteta është ndryshe, e vërteta është e tillë që ti mund të jesh në të njëjtën gjendje dhe nuk e kupton. Ajo që do të shohim sot është ky pasazh dhe nëse keni Biblat me vete, le t'i hapim ato tek Mateu, tek Ungjilli i Mateut. Në fakt, kjo histori përsëritet në tre ungji, është tek Mateu, tek Marku, edhe tek Gjoni, por vetëm tek Mateu shfaqet e plot. Te Marku dhe tek Gjoni në fakt shfaqet pa pjesën e Pietrit, i cili ecën mbi ujra. Edhe pastaj fundoset. Tek Mateu shfaqet e plot. Ajo që do të shohim së bashku është një histori shumë e bukur që fillon tek Mateu kapitulli 14. Ka hapim aty Biblën. Le të lexojmë së bashku avargjet 24. Është mirë të kemi Biblat me vete, jo vetëm në kishë, po edhe kudo që jemi, sepse mendoni pak, dikush mund t'ju bëjë një pyetje nga Bibla. Mjafton të keni një Bibël të vogël edhe mund t'ja jepni përgjigje nga vetë Bibla. Nga vetë Biblia, prandaj vlen ta keni Biblën me vete. Shkojmë te vargu 24 tek Mateu 14. Po, e kam hapur tek Marku. Mateu 14, vargu 24. Dhe po lexojmë të gjithë pasazhin, meqense nuk kishte përkthim video, po i japim përkthim videos tani tek Mateu 14 dhe vargjet 24. Por barka thot, ndodhej në mes të detit. Dhe përplasej nga valët, sepse era i ishte e kundërt. Por në rojën e katërt të natës, Jezusi shkoi drejt tyre duke ecur mbi det. Dishepujt kur e pan duke ecur mbi det, u trembën. Edhe than, është një fantazm. Dhe bërtitën nga frika, por me një herë, Jezusi u foli atyre duke thënë, kini zemër, jam unë, mos kini frikë. E Pietri, duke u përgjigjur, tha, Zot, nëse je ti, më urdhëro të vi tek ti mbi ujra. Atëherë ai i tha, eja. Dhe Pietri zbriti nga barka dhe eci mbi ujra për të shkuar tek Jezusi. Por duke parë erën e fortë u friksua dhe si filloi të fundoset, bërtiti duke thënë, o Zot, shpëtom. Dhe Jezusi ja zgjati me një herë dorën e zuri dhe i tha, o njeri besim pak, se dyshove. Dhe kur hynë në bark, era pushoj. Ate era ta që ishi në bark, erdhen dhe adhuruan duke thënë, me të vërtet, ti je biri i Perëndis. E mbasi dole në bregun tjetër, erdhen në krahinën e Gjenezaretit. Le të lutemi për para Zotit. Zot, falemderit, Zot. Falemderit, o Zot, që kemi mundësi të lexojmë nga fjala jote, të mësojmë, o Zot Perëndis, që gjëra që ti do të thuash, o Zot Perëndis. Gjëra që ti ke dashur ti bësh me dishepujt e tu që në atë kohë e ne që jemi dishepujt e tu, o Zot Perëndi, duam të mësojmë nga këto gjëra. Merë lavdi ti nga kjo kohë edhe përdore këto kohë që jetët tona të ndryshojnë edhe dalin nga kjo sallë, o Zot Perëndi, ndryshën nga qëllëm, o Zot Perëndi, me fjallën tënde në zemën tonë. Ne lutemi në emrin tënd të çmuar, Zot Jezus. Amen. Amen. Mirë, po e shohim këtë histori. Duke si një histori e njohur, e kam lexuar shumë herë, por pyetja që lindësh, a ke qenë ti ndonjëherë në mes të detit? Unë veten e kam gjetur shpesh në mes të detit, po i hipur mbi një bark dhe në një det të qetë kryesisht. Edhe nuk ishte asgjë shqetësuese kur deti qej qetë realisht, madje dukej shumë bukur, dukej jashtëzakonisht bukur, e shijoja atë pamjen, atë qetësinë. Por një dit isha në breg det, dhe dalga që më goditi ishte gati 2 metra e lartë
Dhe mbaj mend që nuk kontrollova dot as këmbët as duart, thjesht e gjeta veten të shtrirë për tokë. E aty kuptova që deti nuk është gjithmonë aq i qetë. Deti mund të bëhet shumë i egër. Këta di shepuj, pak para se sa të ndodheshin në këtë ngjarje në të cilën ne po shohim, kishin përjetuar një mrekulli të jashtëzakonshme. Ata kishin parë shumimin e bukëve. Imagjinoni pak në një luginë atje, ishin ulur mira burra e gra, edhe ata panë në sytë e tyre se si nëpërmjet 5 bukëve dhe 2 peshve u shkyen të gjitha ata mira burra e gra e fëmijë. E kjo mrekulli kishte lënë me gojë hapur. Dhe Jezusi pastaj bën një veprim, i detyron dishepujt, kështu shkruhet, të hipin në bark për të shkruar në krainën tjetër, në krainën e Gjenazaretit. Ata ndodheshin në Betsaida, që ishte diku rreth 7 milje me det nga Gjenazaret. Tani, ajo që do të shohim sot është pikërisht kjo gjë. Do të shohim se si mund të përjetosh si besimtar të qenurit në mes të një deti, po jo të një deti fizik. Në fakt, sa herë përmendet deti në Bibël, ai është më shumë se sa një det fizik. Deti krahasohet me ujëra dhe ujërat krahasohen me popull, me njerëz. E në mes të këtyre njerëzve, po të bësh balancën, krahasimin, jemi ne. Ta dini që këto gjëra që Zoti do të thotë sot, janë gjëra të vërteta për jetën tonë në kohën e sotme. Nuk ju përket vetëm dishepujve të asaj kohe, por na përket të gjithëve. Prandaj, udhtimin që do ta bëjmë së bashku, më pëlqen ta bëj kështu. Le të hipim pak për një moment nga kjo kishë në atë varg. Le të shkojmë së bashku me imagjinatën tonë sikur jemi pjesë e asaj varge. Dhe të mendojmë sikur jemi ne një nga ata dishepuj. Sepse ndryshe nuk do ta kuptojmë se çfarë po përjetonin ata dishepuj. Gjëja e parë që do të shohim është se kur ndodhesh në mes të detit, ta dini. Kur deti është e egërsuar, ti do përballesh me val. Po valet nuk janë thjesht val të qeta. Deti i egërsuar godet. Godet barkun dhe është i gatshëm ta fundosin në çdo moment, por nuk e bëm dot paktën tek historia. Dhe barku që do të shohim është barku 24, pjesa e parë e barkut, shohim bashkë e lexojmë se bashku është Mateu 14:24 thotë ndërkaq barka ndodhi mes së detit dhe përplasej nga valët. Sepse era ishte e kundër, por fjala që është e bukur është përplasej nga valët. Në këtë vend në të cilin ne jetojmë, ne jemi të krishterë. Përfaqësojmë këtë emër që realisht është emri i Krishtit. Më thoni pak, Krishti nuk kaloi një jetë të qetë. Kur farisejt, saducejt, romakët e kërkonin ta vrisnin, ta burgosnin, ta rihnin. Nuk ishin një plan që u realizua vetëm në fund, ata e kishin tërkohën këtë plan në mendjen e tyre. E ne si të krishterë, nuk duhet të mendojmë se jeta jonë do jetë thjesht në mes të këtyre ujrave, në mes të këtyre njerëzve që na rrethojnë. Këta njerëz që na rrethojnë nuk i besojnë Krishtit. Këta njerëz që na rrethojnë në përgjithësi janë kundërshtar të besimit. Dhe ajo çfarë do bëjnë është të na vështirësojnë jetën. Gjatë jetës tënde, jo vetëm njerëzit, po gjithçka mund të vijë kundër, mund të kesh sprova, vështirësi. Dhe deti që po flasim nuk është thjesht një det mendimesh, njerëzish. Po është një det i egërsuar që kërkon të vihet kundër jetës tënde. Dhe gjëja më e zakonshme që do të ndodhi është që do përplasen valët e kësaj e këtij deti me ty. Nuk mundesh të jesh i krishter e të kalosh një jetë të qetë. Nuk mundesh. Sepse Krishti në fund përfundoi në një kryq. Unë jam i krishter. Unë kam kryshin tim. Bibla shkruan tek Hebrejve, kapitulli 13, vargje 2 deri në 4, të konsideroni një gëzim të madh vëllezër të mi kur ndodheni përpara sprovash tho, përballë sprovash, nga më të ndryshmet. Duke e ditur se sprova e besimit tuaj sjell qëndrueshmëri dhe qëndrueshmëria të kryej në ju një vepër të përsosur, që ju të jeni të përsosur dhe të plot pa asnjë tëmet. Çfarë thot Bibla këtu? A jemi ne këta për cilët Bibla flet? A duhet të kalojmë përmes të gjitha këtyre sprovave që të bëhen i përsosur
u plot dhe pa asnjë tëmet? Po. Ti, unë dhe kushdo që është këtu, a dini që do përballemi me valë sprovash, të cilat do kërkojnë të përmbysin besimin tonë, do kërkojnë të kthejnë mbrapsht atë që Zoti ndërton. Duke filluar nga njerëzit më të afërt, e duke përfunduar edhe në njerëz që nuk i njeh. Ta gëzoni, ta konsideroni, thot në një varg tjetër të 2 Timoteut, kapitulli 3, 12, thot të gjithë ata që duan të rojnë me perëndishmëri në Krishtin Jezus, do të përndishen. E them këtë gjë sepse një nga gjërat që shpeshherë e harrojmë është që në këtë botë ne do të përndishemi. Në një formë apo në tjetrën do të përndishemi. E mendojmë jetën e krishterë si një udhtim i cili është i lehtë, në të cilin ti çdo gjë e bën kollaj, por nuk është e kollajt të jetosh në një vend në të cilin të gjithë janë armiqtë të besimit. Dhe ata që janë miqtë të besimit janë vëllezërit e motrat në kishë, e ndoshta disa jashtë kishë. Mendojnë një pak se sa e madhe duhet jetë për ndjekja. Mbase ne këtu në Shqipëri nuk e ndjejmë, po interesohu një pak, ledzohu një pak në Google, edhe shikohu një pak vëllezërit e motrat tona se si vuaj në vëndet e tjera. Fletë shkosh në Nigeri, dëgjova pak një lajmë dje, i cili thoshte që kishin një mbyer, jo pak, por 2000 vajza të krishtera. Terroristët e Boko Haram, që është një organizat terroriste, i kishin një mbyer. Dhe me to bëjnë gjyra që njerëzore. Shkoni në Kinë edhe shikoni kishat e Kinës, edhe do të zbuloni që kjo fjala që shkruhet këtu 2 Timoteu kapitulli 3, 12, vërteton perëndishmëri. Kush jeton në perëndishmëri në Krishtin Jezus, do të përndishet nëse unë në jetën time, e shoj jetën time vaj, qetësi, askush nuk më thot asgjë, mos ballë ka diçka që nuk shkon. Nuk duhet jetë kështu. Unë dhe bota ecim në dy drejtime të kundërta. Kush jeton në perëndishmëri, do të përndiqet. Psalmi 93, vargu 3 dhe 4, thot, lumenjt, thot, ka ngritur Zot, o Zot, thot, lumenjt ka ngritur zërin e tyre, lumenjt ka ngritur valet e tyre plot zhurm, por Zoti në vende shumë të larta është më i fuqishëm se zërat e ujrave të mëdha, më i fuqishëm se baticat e detit. Është e vërtet që do të përndiqemi. Është e vërtet që sprova do të vinë, dhe po flasë për ujra, ujrat janë njerës, këto që po flasim janë gjëra që kanë lidhje me njerës që të përndjekin. Po sa do e vështirë qoftë situata, sa do e vështirë qoftë përndjekja, kur lexon këtë psalm, dhe sdo mos pjesën e dytë të psalmit, që thot, Zoti, në vendet shumë të larta, është më i fuqishëm se zërat e ujrave të mëdha, më i fuqishëm se baticat e detit tim erë zemër, edhe thua, ja vlen të përndiqesh, sepse Zoti është me mua. Ta di shepuj, ndodheshin në mes të atij deti. E dini, për një qas, duke i sigur Jezusi nuk ishte me ta. Dhe në fakt, në bark nuk ishte Jezus. Jezusi kishte qëndruar në bregën e Betsaidës, ma dje ishte ngjitur në mal për të lutur. Ata ndodheshin në mes të një deti. E për një qas, haruan se pak më përpara ishin me Jezus. Pse? Sepse valët u ngritën dhe jeta e tyre po rrezikoi. E njëjta gjë mund të ndodhi me ne. Valët do ngrihen. Dhe ato që do kërkojnë të bëjnë është të harojmë që Zoti ynë është më i fuqishëm se sa çdo valë që ngrihet. Por në mes të detit nuk janë vetëm valët që ngrihen. Historia vazhdon, është pjesa e dytë e vargut 24 dhe është pika e dytë që do të shohim së bashku. Është do të goditesh nga era e kundërt. Lexojmë së bashku te kapitulli 14, Mateu 14, vargu 24. Por barka thot, ndodhej në mes të detit dhe përplasej nga valët sepse era ishte e kundërt. Nëse ujrat përfaqësonin njerëz të cilët kundërshtojnë besimin ton, janë popuj të ndryshëm, të cilët janë kundra asaj që neve besojmë dhe do nga përndjekin,
era a perfeição de diçka të padukshme. Por që ti e ndjen. A nuk e keni vënë re ku del jashtë? Sa del jashtë nga kisha? Madje edhe këtu në kishë, mjafton të kesh një celular. Ka një erë të kundërt. Dhe era është atmosfera në të cilën ne jetojmë sot, e cila nuk është as pak miqësore. Nëse valët janë fjalë njerëzish që ngrihen dhe përplasen me të krishterët, era është fryma që mbizotron në këto kohë. Dhe era ishte e kundër, çdo të thotë kjo era ishte e kundër, do të thotë që se unë jam në drejtimin për këndej, era po vjen përballë meje. Era është në drejtimin e kundër të ecjes time. A nuk ju kujton kjo diçka që shkruhet në Bibël? Kush është ai që ecën kundër asaj që Zoti do? Lexojmë pak tek Romakëve 7:25. Thotë, unë vetë pra me mendje i shërbej ligjit të Perëndis, por me mishin ligjit të mëkatit. Ka një armik. E në fakt është një nga armiqtë që neve ndonjëherë neglizhojmë më shumë, që është mishi. Mishi jonë, i cili ka dëshira të kundërta nga fryma. E këto dëshira mund të drejtojnë një jetën tonë. A e dini? Kjo frymë që po flasim, kjo erë e kundërt, kryesisht plotëson dëshirat e mishit. Ti del jashtë, dhe përpara te i del një reklam që kërkon të të ndryshoj mendjen. Në televizor, hap televizorin, do të shohësh diçka konstruktive. S'ka problem, ka menduar tjetër kush se si të shohësh gjë më destruktive të mundshme. Dhe ti e nis për të parë diçka të dur dhe përfundon diçka duke parë diçka që është krejtësisht e gabuar. Mund të lexosh Biblën? Kjo është ajo që fryma dëshiron. E thua do ta lexoj në celular. Dhe pasaj çfarë ndodh, hap celularin dhe kalon orë të tëra në Facebook edhe Instagram, por Biblën s'e ha fare. Qëllimi që i mirë, nisi mirë, por ngeli në vend, sepse era e kundërt nga ato gjëra që duke në thonjëzat mira, vjen dhe përplaset me ty. Si që përplas me këtë barkë, me dishepujt, imaginoni, kjo që mund po them për ne duket shumë miqësore, nuk duket aq e egër sa që pam në video. Po më besoni, është më e egër se sa ash. Valët që janë fjalët e njerëzve, përndjekjet e njerëzve, fryma e kundërt, kjo erë e kundërt, janë ngritur fuqishëm dhe tërbuar ndaj të krishterëve. Si ti mundin të krishterët, si ti lënë të krishterët në vend, ta dini që kjo nuk është një luftë me gjëra të dukshme. Është një luftë me gjëra të padukshme që ngrihen kundër nesh dhe kërkojnë të na zhysin në terrin e kësaj bote. E kjo gjë të frikson, ata dishepuj nuk po bënin kot. Ata po e shikonin veten që po ju rrezikoi jeta e tyre. Më besoni, që jeta jonë frymërore është në rrezik kur këto val. Edhe kjo erë kundërt është për val. Po zmaron këtu. Zmaron këtu. Lexojmë një varg tjetër, thot Galatasve 5:16-17, nuk dua ta lë pa e përmendur këtë gjë, sepse ndonjëherë harrojmë. Dhe unë them, thot Pali, i thot Galatasve, esni sipas frymës e nuk do të përmbushni dëshirat e mishit, sepse mishi ka dëshira kundër frymës dhe fryma ka dëshira kundër mishit. E këto janë të kundërta me njëra tjetrën, që ju të mos bëni atë që dëshironi. Ka të krishterë që mendojnë se mund të ecin me të dyja. Unë mund ta bëj edhe ecje në mish, edhe lexoj Biblën. Mund ta lexoj Biblën i ulur duke pirë një birë. Duke pirë një cigare. Mund ta lexoj Biblën ose s'po e lexoj Biblën, më mirë, po vetëm kishë si katolikët dhe unë, një herë në javë. Një herë në javë. Lutje, po s'kam kohë. Po, Zoti më kupton, i di gjitha gjëra që nuk shkojnë një jetën, e di sa pak kohë ka mu. Kështu që e di unë që Zoti do më fali. Edhe po ju luta një herë në javë, s'ka problem. Jo. Nuk mund të bësh pakte të tilla. Mishi dhe fryma nuk kanë drejtim të njëjtë, sipas Biblës, jo sipas Martinit. Eci në drejtime të kundra. Bibla vazhdon historinë tonë, eci më tej.
Do të shohim pak vazhdimin e historisë në vargjet 25. Por në rojën e 4 të natës shkruhet, Jezusi shkoi drejt tyre duke ecur mbi det. Dishepujt kur e pan duke ecur mbi det, u trembën, vazhdon tek barku 25. Çfarë ndodh në këtë moment me dishepujt në atë bark? Shoi një siluet, besoj se videoja e tregoi, dhe ajo silueta ishte silueta e një drite, një njeriu. Ata e pan dhe mirë valët edhe era e kundër që po i sulmoi, po tani i sulmoi edhe diçka tjetër, i sulmoi frika. Askush nga ata nuk mendoi se ai që kishte përballë ishte Jezusi. Asnjë nga ata nuk e shikonte me sy frymëror. Pse? Sepse kishte ndodhur diçka në mes të detit. Në mes të një vendi në të cilin ti sulmohesh vazhdimisht dhe jeta jote frymërore është e kërcënuar, her pas here kur ti nuk je i fokusuar në Zotin, nuk e kupton, por mund të përfundosh i friksuar dhe i trëmur. Nuk ishte reagim i çuditshëm ky që ndodhi me këta, sepse ajo që po ndodhte rreth rrotull ishte e frikshme. E frikshme. Dhe ku e di unë, base ata po mendonin na erdhi vdekja dhe tani po shohim alucinacione. Kemi vdekur me siguri edhe ja shikon, na dolën alucinacione, po nuk ishin alucinacione. Ai që ishte përpara tyre ishte Jezusi vetë. Por ata u trembën. Frika shfaqet në errësirë. Në vargu 25 shkruhet që diku në rojën e 4 të natës, e dini çfarë është roja e 4 të natës? Roja e 4 të natës sipas kalendarit hebraik ose orarit hebraik është diku rreth orës 3 deri në 6 të mëngjesit. Domethënë kalendari hebraik e ndan natën në 4 roja. Roja e parë fillon nga ora 6 mbas ditës për ne, deri në ora 9, pastaj roja e dytë është nga ora 9 deri në ora 12, roja e tretë është nga 12 deri në 3, dhe roja e katërt përpara se sa ta goj është nga ora 3 deri në ora 6 të mëngjesit. Siç duket, ky është momenti më i errët. Mendoni pak, nuk e di, a jeni zgjuar ndonjëherë në ora 3 të natës, edhe doni të pini ujë, dilni jashtë dhe shikoni. Nuk ka asnjë lëvizje, nuk ka asnjë zhurmë errësirash, pothuajse e plot në atë orë. Ishte frikshme. Dhe ata ndodheshin në mes të detit në këtë orë. Dhe frika u shfaq pikërisht në errësirë. Çfarë përfaqëson kjo? Përfaqëson pikërisht momentin në të cilin ne jetojmë frymërisht. Kisha jeton në kohën më të errët realisht në të cilën neve jemi. Është koha në të cilën errësira kërkon të mbizotrojë pothuajse çdo fushë të jetës. Të besimtarëve po flas. Se atyre që nuk besojnë patjetër që e kanë mbizotruar tashmë. Ka errësuar mendjet e tyre. Po ndërkohë po lufton që të errësoj pjesën tonë, ndërkohë që Bibla shkruan edhe thot: atëherë Jezusi u tha atyre tek Gjoni 12:35, drita është me ju dhe për pak kohë, esni gjirë sa keni dritë, që të mos ju zërë errësira. Kush ecën në errësirë, nuk e di se ku shkon. Ata po ecën në errësirë. S'kishin asnjë dritë me vete, asgjë nuk shikonin. E për shkak se ndodheshin në këtë lloj gjendje, frika u shtua. Një gjë e parë që u doli përpara i trembi dhe më shumë. Por frika jo vetëm shfaqet në errësirë. Frika bën diçka tjetër. Frika transformon besimin. Shikon çfarë ndodh tek historia jonë. Ndodh një gjë që realisht është e vetmja histori dhe i vetmi pasazh që e përmend këtë fjalë në Bibël. Nuk e gjeni asgjë kundi tjetër këtë lloj fjale. Dhe fjala është tek vargu 25-26 thotë: dishepujt kur e pan duke ecur mbi det, u trembën dhe thanë: është një fantazmë. Dhe bërtitën nga frika. Çfarë thanë ata? Thanë: është një fantazmë. Dhe duket si një fjalë e vogël, por realisht në Bibël nuk e gjen në asnjë vend tjetër përveç se në këtë pasazh. Si ka mundësi që krejt pa pritmas dishepujt filluan besonin në fantazma? Kjo do të thotë që gjendja që po i rrethonte, ajo gjendje me val të ngritura, me dallë të ngritura, me një erë të kundër që po kërkonte të fundoste anijen, me një errësirë të tej skashme dhe krejt pa pritmas me një siluet që shfaqet,
i bën ata të mendojnë për gjëra që ndoshta edhe kur nuk i besonin Jezusit, nuk i besonin. Kjo historia e fantazma me kujtoj një histori tjetër në Bibël, që historia e Saulit, në qofë se e kujtoni. Themi pak tek historia e Saulit, që është tek kapitulli par i Samuelit, vargu, kapitulli 27, vargu 8, 9, deri në 19. Po një nga vargjet do lexojmë aty. Thotë, kështu Sauli u vesh ndryshe për të mos u njohur, dhe u nis me dy burra, bëhet fjalë për Saulin mbret. Arritën tek ajo grua natën, që ishte një mediume, dhe Sauli i tha, bëj një shortari për mua të lutem me një seans spiritizmi dhe më thirr atë që do të them, thot. Sauli në këtë moment nuk është një besimtar i Zotit, i përkushtuar ndaj Zotit. Është një besimtar në gjendjen më të keqe në Zotit. Aq keqe ishte, sa që kishte filluar edhe shkonte në mediume, që veti kishte ndaluar. Shkoj atje për të bërë një seancë spiritizmi që të thëriste një shpirt. Ky ishte qëllimi i tij për të marrë vesh të ardhmen. Dishekujt që ndodheshin atë bark, për shkak të gjendjes që po përjetonin, për shkak të frikës, filluan mendonin për gjëra që Jezusi nuk kishte folur kur. Fantazma. Filloi të transformoi besimin e tyre. Ata që kishin parë mrekullinë e shumimit të bukëve, tani po flisnin për një fantazm. Besimi i tyre filloi të transformohej. E historia tregon që frika jo vetëm shfaq mirësi, jo vetëm transformoi besimin e tyre, por frika të robëron. Frika nuk të lë të sillesh ashtu siç ti do. Nëse Krishti na bëri të lirë, frika të robëron dhe të jesh i krishter. Më besoni që ka raste, edhe në ungjillizim, që për shkak të frikës, ti nuk i flet dikujt, sepse ajo të robëron gojën, të mbyll gojën, të prangos gojën. Frika nuk të lë të hedhësh hapa të sigurt. Frika i bëri këta dishepujt të mendonin se do mbyteshin. E haruan Jezusin. Frika i robëroi. Vargu 27 thot, dhe filluan të bërtasin nga frika, por me një herë, Jezusi u foli duke u thënë, qetësoni. Jam, do të flasim për këtë reagim të Jezusit, të me një hershëm. Por ajo që unë po shoh në pamjen e parë ka të bëjë me dishepujt. Dhe dishepujt jemi ne, e thashë në fillim, mendoni sikur jeni në atë varkë. Mendoni sikur jeni një nga ata. Dhe të keni kaluar këtë udhtim në përmjet dallgëve, e vazhdon me errësirën, me errën e kundërt, e me një siluet që ju shfaqet. Frika i robëron njerëzit. Hebrejme 2:15 thot, dhe të shlironte të gjithë ata që nga frika e vdekjes ishin nështruar robërisë për tërë jetën. Për tërë jetën. A dini, dikur ne ishim robër. Të kujt, të mëkatit. Por erdi Jezusi. E ky varg me këtë ka lidhje, që të çliron të gjithë ata që nga frika e vdekjes ishin nështruar robërisë. Ne morëm jetë për shkak të ti. Por kur ti gjendesh në mes të këti realiteti, i cili kërkon të fundosi, i cili kërkon të transformoj jetën tënde të krishter, mund të përfundosh i robëruar përsëri nga elementet e kësaj bote. E nuk është e çuditshme. E historia vazhdon. Shohim një gjë tjetër që shfaqet, ka një progresion të vështirësisë. Filloi thjesht me ca dallg, vazhdoi me erën që ishte e kundërt, u rrit frika, dhe del në spond diçka që nuk kishte dalë deri më përpara, dyshimi. Besoni që kjo që do them tani mund të duket e pabesueshme, por shumë prej nesh edhe tani që po flasim mund të kemi përfunduar në këtë pikë. Dishepujt të rrethuar nga ky mjedis kaq armiqësor, ku po thuaj se e kishin lënë fare besimin e tyre,
E shikoni që të shpashin do në shenjë në besimin, po unë për vetën time nuk shoh asë në shenjë besimin. Ata janë thjesht të shqetësuar, të trëmbur. Tani, shpashit Jezusin në sken, dhe ju thotë qetësoni jam unë, dhe ata ende nuk e besojnë. Asnjëri prej tyre nuk e beson, madje edhe vetë Pietri, që thotë, që zbret nga barka, nuk e beson. Thot, nëse je ti, pyetja është me kusht. Bëj që të zbres. Do thot që edhe ai kishte dyshim. Pra e nis udhtimin e tij për të zbritur nga barka me dyshim. Por dyshimi është shumë i keq, është më i keq se sa valet. Është më i keq se sa era e kundër, është më i keq se sa frika. Sepse dyshimi bën diçka që asnjë nga elementet që përmendë deri tani nuk e ka bërë. Nuk arriti ta fundoste barkën valët, dallkët. Nuk arriti ta fundoste barkën era e kundërt. As frika nuk arriti ta fundoste barkën. Por dyshimi arriti të fundoste Pietrin. Shikoni çfarë ndodh tek historia e on vargu 28 deri në 30. Lexojmë së bashku. Dhe Pietri thotë, duke u përgjigjur, tha, Zot, nëse je ti, më urdhëro të vi tek ti mbi ujra. Atëherë ai i tha, Jezusi, eja, dhe Pietri zbriti nga barka dhe eci mbi ujra për të shkuar tek Jezusi. Por duke parë erën e fort, u friksuan dhe si filloi të fundoset bërtiti duke thënë, o Zot, shpëtom për herë të parë njëri nga dishepujt e gjen veten pranë ngrytjes deri në atë moment askush nuk e kishte provuar fundosjen. Pietri zbret nga ajo bark dhe fillon të fundoset sepse dyshon. Dhe fjala dyshim nuk del thjesht po e mendojmë, por vet Jezusi ja thot pak më mbrapa, pse dyshove? Pse dyshove? Ky dyshim e bëri Pietrin të fundosej, e më besoni që ose dyshimi vjen në jetën tonë, në një herë mund të fillojmë të bëjmë pyetje të tila, si, a janë shpuar? Për shkak se e sheh veten të rrethuar nga val, nga dalg, nga erë, nga errësirë, nuk e sheh veten të lexoj Biblën, nuk e sheh veten të sillet si i krishter, një krishter mund të përfundoj tek pyetja, a janë shpëtuar? Mund të përfundoj tek pyetja, a i kam besuar në Zotin? A sillet një shpëtuar kështu? Dyshimi do kërkoj të të heqë fokusin. Shikoni çfarë bën me Pietrin. Bën diçka shumë të veçantë. Pietri zbret, i ka syt komplet tek Jezusi, e ka përballë Jezusin, është ajo siluet përpara ti, po zbret, po lëviz drejt ti, dhe Bibla shkruan duke parë erën, kthen kokën Pietrin, nuk i ka më syt tek Jezusi. Për shkak të dyshimit, syt e tij ikin nga Jezusi. Dhe këto janë syt e një besimtari që gjërat e kësaj bote e shfokusojnë, ja heqin vëmendjen nga ai që është vendi i dur, ku duhet të vendosësh syt e tu, që është Krishti, është Jezusi. E çfarë bën ky besimtar si e shpion të fundosur? Të fundoset. Dyshimi e bën këtë gjë. Danieli kapitulli 6, vargu 10 është histori e bukur, e njohur, por tregon karakterin e vërtet që ne duhet të ndjekim si besimtar. Është karakteri një heroi besimi, siç është Danieli. Çfarë bën mbreti Dar në kapitullin 6? Edhe kapitulli 6 mbreti Dar ngrënjë statujë edhe thotë që të gjithë njerëzit duhet ta adhurojnë atë statujë. Edhe kush nuk e bën do të hidhet në gropën e luanëve. Kështu ishte urdhri. Por Danieli kishte një zakon në jetën e tij. Zakoni ishte të lutej përpara Zotit 3 herë në ditë, me sy drejt në Jeruzalem. Dhe shikoni se si shkruhet te kapitulli 6, Danieli 6 vargu 10 thotë, kur Danieli mësoi që dokumenti ishte nënshkruar, hyri në shtëpinë e vet, pastaj në dhomën e tij të sipërme, me dritaret e saj të hapura në drejtim të Jeruzalemit, 3 herë në ditë gjunjëzoi, lutej dhe falënderonte Perëndinë e tij, siç e bënte zakonisht më parë. Danieli nuk e shfokusoi era që po ngrinte dari dhe mbretëria
perse. Danieli nuk e friksoi gropa e luanëve për ndjekja që do përsonte. Danieli i mbajti syt drejt i Jeruzalemit për të Zoti ishte në Jeruzalem. Danieli nuk haroi të gjunjëzoi, të lutej dhe ta falenderonte Zotin pavarësisht se kjo mund t'i kushtonte jetën. Ky është qëndrimi i një besimtari. Një qëndrim shumë i ndryshëm nga i Pietrit, po ta shikon. Pietri nuk i mbajti syt drejt Krishtit, por pa erë. Dyshimi kërkon të heqë fokusin, po jo vetëm kaq, dyshimi do kërkoj të dështoj frikën. Ke frikë? Vjen dyshimi dhe të bën më frikacak. Shikoni çfarë shkruhet tek 2 Timoteut kapitulli 1, vargu 7, thotë sepse Perëndia nuk na ka dhënë frymë frike, por force, dashuri dhe urtësi. E konteksti i këtij pasazhi patjetër që është për ungjillizimin. Kur ti shkon në ungjillizim, patjetër që neve duhet kemi një frymë force, dashuri dhe urtësi, jo frike, por ne mund të marrim një zbatim praktik për historinë tonë. Nga çfarë do të kem frikë? Çfarë mund të më bëjë njeriu, shkruhet diku tjetër. Zoti është në krahun tim. Dishepujt e kishin harruar këtë gjë. Pietri vetë harroi këtë gjë. Dyshimi i shtoi atij frikën. Mendoni pak, kur ishte në bark, ishin shumë të friksuar, thotë, u trembën. Pastaj e gjeni Pietrin që përveç se ishte i trembur kur hipi në kur ishte në bark, kur zbret nga barka, i shtohet një bar tjetër frike. Thot, nga frika, thot. Do thot që nga më shumë ajo frika që kishte tani. Sepse tani po i kërcenoj vërtet jeta. Po fundosej. Dyshimi kërkon të ta shtoj frikën e së baron këtu, dyshimi do kërkoj të bëj të rënd. Nuk e disa prej jush e kanë provuar të marrin një tullumbace, e ta frynë me gojë, e frynë, ajo fluturon, apo jo? Po bie në tokë. Po ta frysh me helium, ajo ngelet në ajër. Po ta mbushësh me ujë, s'fluturon fare. Sa ta hedhësh pa mbum, hapet. Qa të bënë kjo të mendosh? Ne jemi frymë në Zotin. Mishi është i rëndë. Nëse jeta jote mbushet me gjërat e mishit, dhe gjërat frymërore fillojnë edhe zënë më pak pesh, ti përfundon si puna e kësaj tullumbaces që mbushet me ujë. E dini, mishi, trupi jon, përbëhet nga 75% ujë. Është shumë i rëndë për të përballuar jetën frymërore. Besoni që dyshimi në jetën e besimtarit mund ta bëj besimtarin aq të rëndë sa që të mos dojë të vinë në kishë, të mos dojë të hapi Biblën, të mos dojë të mblidhet me të krishterët e tjerë, të mos dojë t'i thotë askush për gjendjen, askujt për gjendjen, të mos lutet kur. E dal nga dal, hap pas hapi, shkon drejt greminës frymërore, jo se unë mbet shpëtimin, sepse atë e ka dhënë Krishti për gjithmonë, një herë për gjithmonë, amen. Por, në jetën tënde si besimtar, e sheh veten që ditë për ditë thjesht po bën një hap më shumë drejt shkatrimit. Rreth atij momentit kur do të çajë tullumbacja e mbushur me atë ujë. Dyshimi kërkon të bëj të rënd. Shikoni pak një histori në Bibël shumë e njohur, është historia e Davidit. Davidi do vende do luftonte kundër Goliathit. Goliathi ishte një armik i jashtëzakonshëm. Izraeli e kishte frikë. Edhe Sauli mendoi gjën më të zgjuar, visheni Davidin me armaturë të rëndë, tha. Dhe ja të kësh historia. Pastaj Sauli thotë, veshi Davidin me armaturën e tij, i vuri në kokë një përkrenare prej bronzi dhe i veshi pasmorën. Wow, e bëri super ushtar. Asnjë ushtar nuk kishte i veshur kaq bukur. Pastaj Davidi ngjeshi shpatën e Saulit mbi armaturën e u përpoq të ecë, thuat. Sepse nuk kishte mësuar, por Davidi i tha Saulit, unë nuk mund të eci me këta armaturë, sepse nuk jam mësuar me të. Dhe kështu Davidi e hoqi nga trupi i tij, me çfarë jam mësuar unë si i krishter? Jam mësuar me armaturën e kësaj bote, që e vesh të krishterin me famë, e vesh të krishterin me para, e vesh të krishterin me gjëra që të bëjnë të lakmosh këtë botë, e të dukesh i mirë në sytë e botës. Nuk jam mësuar kështu, sa Davidi. Mi hishni këto.
Davidi e kuptoj që ishte e rënd ajo veshje. Në barkën që neve po flasim, në cilën ndodhemi se cilin për e nesh, kjo veshje ishte shpashur. Një formë tjetër, po ishte shpashur. Në dyshimi, të gjithë shekujt, pa përjashtim, kishte bërë të rëndë në besimin. E historia deri këtu është pa tjetër shumë e dhimbshme, sepse sheh të krishterin në gjendje më të keqe, dishepullin e Zotit në gjendje më të keqe. Tashmë Pietri është duke u fundosur, po mbytet, por Pietri bën diçka që është thirrje për çdo besimtar që është në këtë rrugë. Pietri kupton gjendjen e tij. Dhe kur e kupton gjendjen e tij, Pietri thot: Zot, shpëtom! Kjo është thirrja që duhet guroj nga çdo besimtar që më në fund arrin ta kuptoj, shiko. Jam mbytur. Jam duke u mbytur, po fundosem, po marr fund. Po ka një vend ku mund ta zgjas dorën. E nëse deri këtu pam gjendjen e besimtarit që po bie deri në pikën që po fundoset, tani shfaqet Jezusi, i cili bën veprimin, e ka nisur veprimin që më përpara, në fakt kur ata kishin frikë. Fjala më një herë, përmendet dy herë në këtë pasazh. Herën e parë kur përmendet është tek Vargu 27. Kur dishepujt kur e pan duke ecur mbi tetë u trembën, thotë dhe than, është një fantazmë dhe bërtitën nga frika. Shkruhet, por më një herë Jezusi u foli atyre duke thënë, "Kini zemër, jam unë." Pra, që në momentin që Jezusi e pa që ata kishin frikë, që në atë moment ju tha, "Më një herë, nuk mori kohë. Më një herë, kini zemër, jam unë." Hera e dytë që përmendet fjala më një herë është tek Vargu 30:31, thotë por duke parë rënë fort Pietri, u friksua dhe si filloi të fundoset, bërtiti duke thënë o Zot, shpëtom. Dhe Jezusi ja zgjati më një herë dorën e zuri dhe i tha o njeri besim pak, pse dyshove? Por më një herë, sado e vështirë qoftë situata. Sado poshtë të kemi rënë. Sa do lërgë Zotit të jemi, nëse ti e kërkon Zotin, a i me një herë do të zgjasë dorën e ti. Me një herë, dhe nuk do të të lëj në atë lloj bataku në të cilin mund të kesh përfunduar. Historia e tregon qartë tek Vargu 31, Jezusi ja zgjati me një herë dorë. Isaia kapitulli 41, vargu 10, thotë mos ki frikë, sepse unë jam me ty, mos e humë, sepse unë jam Perëndia yt, unë të forcoj dhe njëkohësisht të ndihmoj e të mbaj me dorën e djathtë të drejtësisë sime. Ky që flet është Zoti, ky që flet është ai Zot të cilit neve i besojmë. Ky Jezus nuk do që besimtari që i beson atij, biri i tij, të përfundojë në atë gjendje që të fundoset. Dhe nuk ri atje për të parë fundosin e birit. Jam i bindur që Jezusi, edhe sikur Pietri të mos ta thirrte, prapë do ta shpëtonte. Sepse dashuria e tij është e jashtëzakonshme, pakrahasueshme. Jezusi na mban në dorën e tij dhe thot, mos ke frikë sepse unë jam me ty. Jam me ty. Kantiku i kantikëve. Çfarë vargjesh? Kapitulli 8:7, ujrat e mëdha thot, nuk do të mund të shuajnë dashurin, asë lumenjë ta përmbytin, kam përshtypjen se Pietri këtë vargë e ka përjetuar për së gjallë, live. Ujrat e mëdha po e mbysnin, por ujrat e mëdha nuk mund të shuajnë dashurin e Jezusit për të. Asë në jetën tonë, ujrat e mëdha që mund të vinë, sprova, vështirësi, gjërat e tila, nuk do të mund të shuajnë dashurin e Jezusit për ne. Nuk do të lëjë Jezusi jetën tonë të shkoj drejt shkatrimit. Por kërkoj e Zotit. Vllai dhe motra ime, mos e lë veten të shkosh poshtë më poshtë, nëse e sheh që ka gjëra që nuk po shkojnë në jetën tënde, nëse e sheh se suija është bërë shumë e madhe, dhe ti ke transformuar besimin tënd. Kërkoj Jezusin. Dhe me siguri, ai do ta zgjasë dorën më një herë. Pas i zgjati dorën, në të njëjtin moment, vargu 32 dhe 33 tregon një gjallë tjetër. Dhe kur hyn në bark, thotë,
era pushoj. Atëherë ata që ishin në bark, erdhën dhe adhuruan duke thënë, me të vërtet, ti e biri i Perëndis. Shikoni çfarë ndodh. Në fakt, më bën përshtypje se kur lexon historitë e mrekullive që kanë bërë profetë të ndryshëm në Bibël, siç kanë qenë Ezekieli, Elia, edhe shumë të tjerë, nuk gjen askënd nga profetët që mund të merret me stuhit, me erën, me fenomene natyrore. Këtu shikon Krishtin në një natyrë që është përtej asaj që ne mund të mendojmë. Është natyra hyjnore e tij e cila ka kontroll universin. Është ajo natyrë që Jobi e përshkruante realisht her pas here kur fliste për Zotin. Shikojmë pak tek Jobi kapitulli 26. Hapim pak Biblën tek Jobi 26, lexojmë një kapitull që është shumë i bukur realisht. Jobi 26 në Bibël flet për një përgjigje që i jep Jobi njërit prej shokëve të tij, është përgjigja e tetë e Jobit që qorton Bildadin dhe ngren në qiell madhështinë e Perëndisë. Dëgjoni pak se si flet Jobi për Perëndin dhe thot: "Atëherë Jobi thotë u përgjigj dhe tha: Si e ke ndihmuar të dobtin? Ose si e ke ndihmuar krahun pa forcë? Si e ke këshilluar atë që nuk ka dituri dhe çfarë njohurish të mëdha i ke komunikuar? Kujt ja ke drejtuar fjalët e tua dhe kujt është fryma që ka dalë prej teje? Të vdekurit dridhen në ujëra dhe kështu bëjnë edhe banorët e tyre. Para Zotit, para ati, Sheoli është i zbuluar. Abadoni është Pavel. A i shtrin beriu në zbrasti dhe mban togull, tokën pezull mbi hiqin. I mbyll ujrat në rete ti, por ato nuk qahen në peshën e tyre. E mbulon pamjen e fronit të ti duke shtrirë rete ti mbi të. Ka shënuar një kufit të veçant, mbi si përfaqen e ujrave në kufirin e dritës me terin. Kolonat e qiellit dridhen dhe habiten nga kërcënimi i ti. Me forcën e ti qetëson detin. Me zgjuarsinë e ti ka rëzuar Rahabin. Me frymën e ti ka zbukuruar qejt. Dora e ti ka shkuar tej për tej, gjarë prin drelarat. Ja, këto janë vetëm thekët e veprave të ti. Shmërmë rritje të lehtë të ti arrin të dëgjojnë. Por valë, kush do të arrit të kuptoj gjëmimin e fuqisë të ti. Qëpa shikon Jobi? Shikon një Zot të plot fuqishëm, një Zot që ka kontrol mbi gjithë shka. E Zoti që doli për para dishepujve, Jezusi që doli për para dishepujve, ishte ky Zot. Ata po shikonin stuhin, po shikonin erën e kundër, po shikonin dallë të ngritura, errësir, dhe para tyre shfaqet një dritë, që ishte drita e Jezusit. Sytë tyre ndriçohen nga ajo dritë, dhe shikojnë erën, të pushoj, stuhin të qetësohet. Emanuel, Zoti është me ne, e din që në thotë, që a i do qetësoj stuhin në jetën të. A i di si të bëj. A i di si të bëj. Nëse ke stuhin në jetën të ndë, a i është aty. Do të mbaj me dorën e ti, do të qetësoj stuhin, do ipi në barkën që ti jesë, ndo njerë mendojmë se Jezusi që nëronë vetëm atje lartë, jo, Jezusi hipi në barkë, Jezusi nuk doli jashtë barkë, ishte atje, hipi sipër e tha, su shqetëso, asgjë nuk do ndodhë, dhe era pushoj. E historia përfundon me një barkë, vargu 34, jo vetëm Jezusi do të qetësoj stuhin, por Jezusi do të shojë në bregun tjetër. Shikoni se shkruhet, vargu 34, thot, pastaj, mbasi dole në bregun tjetër, erdhen në krahinën e Gjenezaret. Tani, skematikisht, kjo është harta në cilën zhvillohet ngjarja. Ata, le të them, kjo është këtu, ata ndodheshin këtu, në Betsaida. Në pjesën në të cilën kishte ndodhur, ja diku këtu, kishte ndodhur ajo mrekullia e shumimit të bukur. Dhe në vend që t'i binin në top, Jezusi i detyroi, shkruhet në Bibël, që të hipni në varg, sepse do ndodhte kjo gjë, kjo mrekulli e jashtëzakonshme. Dhe diku këtu, shfaqen ujrat, valët, era e fort, errësira, në rojën e katërt të natës, shfaqet dhe Jezusi. Pastaj, ndodhë shpa ndodhë me Pietrin,
Hipën në barkë Jezusi dhe i çon në këtë vendin tjetër, që quhet Kaina e Gjenezaretit. Kjo fjala Gjenezaret dhe kjo krain në gjithë Izraelin njihet si parajsa e Galiles. Kështu e quajnë. Pra, nëse vetë edhe kërkon për Gjenezaretin, do zbuloni që Gjenezareti njihet si parajsa e Galiles. Ky këtu është deti i Galiles, i gjithë. Dhe kjo është parajsa e Galiles, pse quhet kështu? Sepse atje ka shumë oaze shumë të bukura, dhe është një zonë shumë turistike aktualisht, realisht. A nuk të bën kjo të mendosh? Në fakt, doktrinalisht, po ta shikosh pak me vëmendje, kjo roja e katërt e natës është e veçantë. Se ka lidhje me kohën në të cilën e jetojmë, është koha përpara se sa dielli i drejtësisë të lind, që shkruhet tek Malakia. Koha përpara se sa Krishti të vi, përpara se të agoj pikërisht ai diell që është Krishti. Pra Krishti po vjen. Ne jemi në fund të kësaj roje së katërt. Nuk e di në çfarë stuhie mund të jemi. Por Krishti do na kaloj në bregun tjetër. Dhe bregu tjetër, ata i quajnë parajsa e Galiles. Është parajsa për secilin prej nesh, që i kemi besuar atij. Shikon që farë shkruat. Tek Eksodi 14:16. Historia e njohur. Historia, ndoshta më të njohurat në Bibël. Zoti bën të kaloj popullin, me këtë do ta mbylli. Zoti bën të kaloj popullin e ti, përmes nga Egjiptit, përmes detit të kush, drejt tokës së premtuar. Por bën një mrekulli të jashtëzakonshme. Dhe da apim pak Biblën tek Eksodi 14, do lexojmë diçka shumë të veçantë aty. Eksodi 14. Shkruhet, vargjet, e lexojmë pothuajse të gjithën, deri te vargu 20. Pasaj Zoti thot, i foli Mojsiut, duke i thënë, u thuaj bijve të Izraelit të kthehen prapa, dhe të vendosin kapin e tyre përballë Pijarit Rothit, midis Migdolit dhe detit, përballë Baal Sefonit. Vendosni kampin tuaj përpara këtij vendi, pranë detit. Atëherë faraoni do të thotë për bijtë e Izraelit, ata po enden si të humbur në vend. Shkretëtira i mban të mbyllur, dhe unë do ta ngurtësoj zemrën e faraonit dhe ai do t'i ndjek ata. Por unë do të siguroj lavdi nga faraoni, thotë, dhe nga gjithë ushtria e tij dhe egjiptasi do të mësojnë që unë jam Zoti. Dhe ashtu ata ashtu vepruan. Pastaj u njoftua mbretit të Egjiptit që populli kishte ikur. E zemra e faraonit dhe shërbëtorëve të tij ndryshoi kundrejt popullit dhe ata thanë: "Ç'bëm që e lanë Izraelin të ikte nga shërbimi ynë?" Kështu faraoni bëri që të përgatitej qeria e tij dhe mori me vete popullin e tij. Mori dhe 600 qere të zgjedhura dhe tërë qeren e Egjiptit me luftëtarë në secilën prej tyre. E Zoti e ngurtësoi zemrën e faraonit, mbretit të Egjiptit, dhe ai i ndoqi bijtë e Izraelit që dilnin plot trimëri, shkruhet. Egjiptasit i ndoqën dhe tërkuajt qeret e faraonit, kalorësit e tij dhe ushtria e tij i arritën kur kishin fushuar pranë detit. Në afërsi të Pijarit Rothit, përballë Baal Sefonit. Ndërsa faraoni po afrohej bijtë e Izraelit, ngritën sytë dhe ja egjiptasit marshonin prapë atyre, thotë. Prandaj patën shumë frikë. Dhe bijtë e Izraelit i klithën Zotit dhe i thanë Mojsiut, pse nuk kishte varë në Egjipt që na solli të vdesim në shkretëtir? Pse e bëre këtë gjë me ne duke na nxjerrë nga Egjipti? A nuk ishte vallë kjo për të cilën flisnin në Egjipt duke të thënë na lëre hat, kështu do mund të shërbejmë egjiptasve, sepse ne do të qenë më mirë të shërbenim egjiptasve sesa të vdesim në shkretëtir. Por Mojsiu i tha popullit, mos keni frikë, qëndroni dhe do të shikoni çlirimin e Zotit. Ai do të kryej sot për ju. Sepse egjiptasit që të shihni sot nuk do të shihni më kurrë. Zoti do të luftojë për ju dhe ju do të rini të qetë. Pastaj Zoti i tha Mojsiut, pse më mbërtet mua, u thuaj bijve të Izraelit të shkojnë përpara. Dhe ti çon lart bastunin tënd, shtrije dorën mbi det dhe ndaje atë në mënyrë që bijtë e Izraelit të mund të kalojnë në mes të detit në të thatë. Sa për mua, unë do ta ngurtësoj zemrën e egjiptasve, e këta do t'i ndjekin ata. Kështu unë do të fitoj lavdi nga faraoni, nga tërë ushtria e tij, nga qeret dhe kalorësit e tij. Dhe egjiptasit do të dinë që unë jam Zoti, kur unë do të fitoj lavdi nga faraoni, nga qeret e tij dhe kalorësit e tij. Atëherë ëngjëlli i Perëndisë qeste përpara kampit të Izraelit, u zhvendos dhe shkoi e u vu prapa tyre. Edhe kolona e reve lëvizi nga përpara dhe shkoi e u vu prapa tyre.
E kështu vajtej e u vendos midis fushimit e Egjiptit dhe fushimit e Izraelit. Dhe reja prodhonte errësirë për njërën palë, ndërsa u jepte dritë të tjerëve natën. Kështu tër natën kur kush nuk ju afrua tjetëri. Atëherë Mojsiu shtriu dorën e tij mbi detin, e Zoti bëri që të tërhiqet deti nga një erë fort, nga lilja, e fryu tër atë natë dhe e zhndroi detin në tokë të thatë, thuhet. Dhe ujrat u ndan. Kështu bijtë e Izraelit hynë në mes të detit në të thatë dhe ujrat formonin si një mur në të djathtë dhe në të majtë të tyre. Dhe Egjiptasit ndoqën, e tër kuajt e faraonit, qeret e tij dhe kalorësit e tij hynë pas tyre në mes të detit. Në mes të detit. Aty nga agimi i mëngjesit ndodhi që Zoti i hodhi syt në kampin e Egjiptasve. Nga kolona e zjarrit dhe nga reja dhe i dha dërmë. Ai bëri të shkëputen në rrotat e qereve të tyre dhe bëri të vështirë për parimin e tyre. Kështu Egjiptasi thanë, t'ja mbathin para Izraelit sepse Zoti lufton bashkë me ta kundër Egjiptasve. Pastaj Zoti i tha Mojsiut, shtrije dorën tënde mbi detin, me qëllim që ujrat e tij të kthehen mbi Egjiptasit, mbi qeret dhe kalorësit e tyre. Atëherë Mojsiu shtriu dorën e tij mbi detin, kështu në të gdhirë deti u kthye në vendin e tij të zakonshëm. Egjiptasit ikën para tij dhe Zoti i përlau Egjiptasit në mes të detit. Ujrat u kthyen dhe mbuluan qeret, kalorësit dhe tërë ushtrinë e faraonit që kishin hyrë në det për të ndjekur izraelitët dhe nuk shpëtoi asnjë prej tyre. Dhe mbyllet, por bijtë e Izraelit vazhduan të ecnin në tokë të thatë në mes të detit. Dhe ujrat qenë për ta si një mur në të djathtë e në të majtë. A nuk është kjo historie ngjashme me atë që po lexonim me barkën? Në të gdhirë po ndodhte dhe atje gjithçka, u shfaq Zoti. A nuk kishte atje një Egjipt që ishte shfaqur me tërë fuqinë e vet për të mundur ata besimtar? Po erdhi Krishti dhe i çoi në bregun tjetër. I çoi në bregun tjetër. Vini re. Pasazhin që sapo lexuam, Egjiptasit u mbytën nga një det i cili për izraelitët qëndroi i hapur. Mbytyja ta. Ta dini që me Jezusin në mes të detit nuk ka asgjë për të shqetësuar. Në mes të detit mund të sulmojnë val, dalk, përndjekje. Mund të goditesh nga një erë kundër, nga një frym e cila vete kundra dëshirës së Zotit. Mund të sulmohesh nga frika. Mund të shosh veten tënde të përfundoj. Më keq se një besimtar pasere. E ndonjëherë dyshimi mund të të fundosi. Jeta jote mund të jetë bërë aq keq sa që ti thua me veten tënde që si ka mundsi. Por kur ti i thret Zotit, Jezusi është aty. Më njëherë. Për të të shpëtuar. Është aty për të të dhënë atë gjë që ti kërkon. Jezus shpëton, tha Pietri. Dhe ai do të shojë në bregën tjetër, ty, mua, edhe këdo. Jetojmë në një kohë shumë të vështirë. Jetojmë në një kohë në të cilën është shumë e thjeshtë të largohesh nga besimi. Është shumë e thjeshtë të mos vish në kish. Është shumë e thjeshtë të rish në rehatin e krevatit të tëndë të dielën në mëngjes apo të mërkurën në mbasdite. Mund të jesh lodhur shumë, mund të kesh bërë shumë gjëra, mund të kesh shumë angazhime. Por ky është Egjipt. Dhe ata egjiptasit ishin nisur që ta shkatronin Izraelin. Mos mendoni se do të tregojnë miqësor me ne. Ata e vranë Krishtin. Por Krishti triumfoi dhe ne jemi këtu për shkak të tij. Në mes të detit, mos haroni, kemi Zotin. Dhe ai do na mbaj me dorën e tij. E do na çojë në bregun tjetër, në parajsën, të cilën ne nuk do e jetojmë më mbrapa, ka filluar që tani. A e dini? Dishepujt e kishin parë Jezusin të vepronte në Betsaida. Por vetëm në mes të detit arrinin të kuptonin që ti me të vërtetë je biri i Perëndis. Jepini Zotit çdo shqetësim tuaj, çdo sprov. Mos qëndroni
të mbyllun në veten tuaj, të thoni do e zgjidh vetë këtë gjë. Kërkoni Zotin, dhe ai me siguri do të dalë më njëherë dhe do t'ju shfaqet me mrekullinë e tij patjetër. Le të lutemi përpara Zotit. Për fjalën e tij, faleminderit Jezus, faleminderit për mirësinë tënde, faleminderit që kishim mundësi të mësonim prej teje, Zot, se ti nuk do që të na lësh, nuk do që të na braktisësh asnjëherë, Zot, përndi sa dojë të forta të jenë dalgët, sa dojë vështirë të jetë stuhia, Zot, përndi ti e aty, Zot, të kapësh me dorën tënde, e të na shpëtosh. Kemi nevojë për ty, sepse në mishin tonë kemi frikë, Jezus. Herë pas herë përfundojmë duke bërë gjëra që e dim që nuk të pëlqejnë, shkojmë sipas dëshirave të kësaj bote. Por të lutem, o Zot, na shpëto nga vetvetja, ashtu siç shkruan fjala jote, o Zot, Perëndi, mos na lër të bijem të ndim, por na liro nga i keqi. Joti është lavdia, Jezus. Joti është fuqia. E ne kërkojmë, o Zot, Perëndi, pikërisht bekimin tënd. Merë lavdia dhe vërtet në kohën vazhdim, le të bekojmë me jetën tonë, o Zot. Në emrin tënd të çmuar, Zotë i Jezus Krisht, në lutemi. Amen. Faleminderit që ishit këtu. Nuk e di, a kemi ndonjë lajmërim të premte? Nëse e premtja e parë e muajit, kemi lutje. Mos i lini gjërat e Egjiptit të na pengojnë për të mos ardhur në takimin e lutjes. Pse të mos jetë edhe takimi i lutjes kisha plot? Mendojni pak të gjë se sa me vlerë është të vim përpara Zotit, të lutemi të gjithë së bashku. Ka shumë të krishterë në botë që duan ta bëjnë këtë gjë dhe nuk e kanë mundësinë ta bëjnë sepse nuk i lejojnë. Ne e kemi falas, Zoti na e ka dhënë këtë mundësi, mos mungoni këtë të premte. Thojini jo gjërave që mund të jenë nga bota dhe hajde. Kujtojmë edhe për kampin e të rinjve, vazhdojnë regjistrimet, ka ende fletë të mbetura, nëse keni një të rinj nga mosha 13 deri në 18 vjeç. Mund të regjistroni, mund të pyesni Donaldin, persona që merren me këtë gjë. Regjistrimet vazhdojnë edhe për pak kohë, nuk ka dhe shumë kohë të mbetur, por duhen bërë sepse duhen bërë pagesat. Është e qartë që nuk mund të bëjmë diçka pa bërë pagesat. Zoti ju bekoft, faleminderit që ishit këtu edhe përqafoni njëri tjetrin, mos ikni me vrap nga kisha. Është kohë e mirë për ta kaluar së bashku edhe kjo. Zoti ju bekoft, faleminderit.